Pas një gjykimi të gjatë, mbi një dekadë, ish drejtori ekzekutiv financiar i kuvendit të Kosovës Jusuf Nikqi, i akuzuar për keshpërdorim të detyrës zyrtare u shpalli pafajshëm. Të gjithë akuzat të cilat janë bërë ndaj meje, janë të pa baza. Akuzat janë bërë qyrë në vitin 2006, dhe më thëmë para 12 viteve, në barën time më kanë akuzuar dhe më kanë rënduar që 12 vite. Sot është një akt gjykim shumë i mirë për mua, edhe pse me vonesë shumë të stërgjatur që 12 vite, prapse prapë që shtonë drejtësia vënon por triumfon. Nikqi tani pret që të kthehet në punë dhe të kërkoj kompenzimin për dëmin e shkaktuar. Shpresoj që dhe administrata e kuvendit të Kosovës do ta merë këtë çështje si serioze dhe të respektoj vendimet e gjykatës. Vendimi është përfundimtar që unë duhet të kthehem në vendin tim të punës, ku kam punuar më parë në rrëth 5 vite, dhe shpesoj që unë shumë shpejt kthehem në vendin tim të punës dhe t'ja filloj detyrave të punët mija profesionale. Më 1 maj 2002, pas një konkursi të regull të shpalur nga administrata e kuvendit të Kosovës, në kohën kur kjo administrat u thiqe nga unë miko. Jusuf Nikqi u zgjodh shefi shërbimit të bugjetit të kuvendit të Kosovës, pas një viti pune, a u zgjodh drejtori ekzekutiv financiar. Pas 4 vjetësh ndërkaq u suspendua nga puna me arsyetimin se kishte bërë shkelje serioze disiplinore në punë.